Do një sekënd, ka vendosur ta vizitoj, a i mirë më njës, Lorek? Mirë më njës edhe për juve, Gonjë, sa de këna pas një më njës pak ma interesant. Këna orë të një shoqni e jona, këna orë të ordi, i cili e ka një vend ku ka shumë qenë, që i ka marë qenë e nda cak. Përshëndetje ordi, mirë më njës. Përshëndetje, mirë më njësi. Po më na intereson nga tërt iniciativa me mi bo këtë mledhje, mi bo bashkë gjithë këta qenë. E kom posë qysh më të këtë ide, tash i erdh kuha dhe buna, gjithë ka ka ordh për shkak se i du kofsht, i du qend, që ka që. A mund të shumë ka ozu sa është hapsira dhe sa qend mundesh me imbajt këtu? Hapsira këtu është, për momentin i kemi 1500 metra katëror, mujmë me imbajt dikun 20 qend. 20 dhe 25 maksimumi. Llojet e qenve, çfarë lloje të qenve i ki ose çysh i ki selektu për me i marr? Llojet e qenve janë kryesisht rrugës, janë këto roca të përzime. Domethënë çado ai ki marr këtu në lagjën tonë apo ti ka sjell dikush apo çysh? Komuna na i ka sjell, ata i kanë kopë në për rrugët e Prishtinës, i kanë sterilizu, i kanë pastru pi parazitëve dhe mi kanë jep mua. Sa ka kushtet, sa hajnë gjatë ditës, çysh apo të ndihmon dikush me ushqy? Të shoje pak sa të set. Po. Kushtet i kanë shumë të mira, me në jo ne. Nuk hojnë shumë, hojnë normal, so ke qenë edhe qenë të shpijis, edhe qenë të rrugës, hojnë një sëj, o shumë e letë. Nëse e dënë këtë punë, o shumë e letë. Qysh është mirë mbajtja? Sa duesh mjë kushtu t'i kohë këtyne gjatë ditës? Mu bë, sinqer me juve, gjithë ditën jam këtu pori me qenë, se e dojnë për kushtimin non-stop. Sa kohë bo që je qështu me këta? Do më thonë, je i pasën ju në pasqenve prej qysh prej je konë fëmi. Sa kohë, kur e ki mendu që ti denë ki thonë, okej, okay, qëtash nështë është e udhës, unë e mi marë disa qenë në ndacak, mi më ledhe dhe më përkujdes. Unë jëmë këthy prej Anglisë që 4 mujë se kam jetu në Angli, kur u këthejo prej Anglisë e poshë gjendin e qenëve të rrugës të në Prishtinë në krytë qytet, edhe e mura që iniciativë, do më thonë që 2 mujë nështë ta, që 2 mujë kemi fillu me këta qenë. Për krahen financiare, se këta dojnë pare për me ushqy, për me ju ble ushqimin, apo të nimën dikush, apo je duke e bo totalisht gjithë shka je të bo vetë? Deri tash jam duke e bo vetë, tash e tutje, komuna ka me ndimu me ushqime, me financim, me gjitha. Cili është qeni kryesori këtu, për shrije që ka disa, këtë klysh në vogën a i kësiel neve këtu me pas, cili është qeni kryesori që ty e thu që kjo është shefi i krejt këtyne tjerëve? Shefi i krejt këtyne është Qaj Alfa Qatje, është Bash Alfa i Tufës, edhe emrin e ko Alfa. Sa është vështirë me i kontrolu gjithë ta qenë, apo atë ndodhë që ikim, po e shojmë ikim bulu komplet rrëthëm rrëth, një për arsye, cila është arsye pëse ikim bulu këtë rrëthin kështu, dhe sa vështirë mi mbajt branda këti kafazë? Në fillim ka qenë shumë e vështirë, se nuk ju konë socializu me njerëz, po me kalim të kohën, kam fillu mu socializu, ta është shumë e letë, edhe nëse ja hopi derën, këta nuk dolin më jashtë. Besa e din problemet që i kanë qytetarët me qenë ndaca, kanë problemet të mdhaja. Qka ju sugjeron, sidomos komunave me e bo, përshka këse ti e ki bo këtë strehimore, kim ri me bo, qka ju sugjeron komunave me bo, edhe qka ju jep një këshill të qenëve, kur takohen me qenë, njerëzve, kur takohen me qenë ndaca? E kisha dhënë një këshill që mos me sulmu i pari, në qovë se të sulmon, mu mundu mu me pështu, në kupte utë, por nuk e besoj që sulmojnë qenë direkt nëse ti nuk e bën një sulmim para prak. Besoj që vetëm mos i sulmo, ushqej nëse ki mundësi, qikaq. Po për komunat, që mundën me bo, që a ki ndonjë zilë, ajo kështë përpozu ndonjë zilje? Komuna Prishtinës veç e kosë gjithën, janë të punun këtë aspekt shumë mirë, i falendrej shumë, sidomos kryetorin e Prishtinës për Parim Roma, është të e bërë një punë shkëlqyshme. Komuna tjera ju kisha propozu dhe komuna tjera me morë qëtë iniciativën e njej që e ka morë komuna Prishtinës. Por shumë iniciative që lume. Dhe me thonë, edhe sa qenë ki kapacitet me i morë në këtë hapsirën këtë? Për momentin i kemi 17, presu mi morë edhe 3 mi bu 20. Nuk du me rëndu këtë pjesë ma shumë se 20 qenë. Se du me posë hapsirë qenë me lujtë, mu knoqë, me jetu të lumëtër. Pra, po shihet një shambull i një djallit të ri që shpas ka ardhë nga Londra, nga Anglia, që të përkujdeset edhe për shfaq dashnin që e ka për qëndë në përgjithsi. Gonjë, nëse ka ndo një pyetje për mja bo ardhë që ju intereson diqka me ditë, jem të hapën. Po, Lorek, pyetje ardhën, si funksionon në Londër? A ka rastet të tila atje?
Dhe a ka qenë ndacak edhe në Londër? Apo veç në Prishtinë, Kosovë? Kemi një pyetje prej studios, pyetje interesante se si funksionon atje në Londër kjo puna me qenën të ndacak, edhe a ka të tillë në Londër në rrugë apo veç kemi problem veç na këtu në Kosovë? Në Londër ky problem nuk ekziston. Atje është janë strehimuret e mëdha, shteti punon këtë aspekt non-stop, nuk mundesh me po qenë në rrugë, nuk i shon qenë ose mos, asnjë kohë nuk mundesh me po në rrugë. Do me thone kanë të zgjidhun këtë problemin e... Ky problem është zgjidhun qysh mëti. Po dhe qytetarët atje e kanë një ndryshe, një kulturë ndryshe me neve. Jo që na e kemi kulturën e keqe, tash mos të prishum, po nuk jem shumë të informum, unë menoj nuk jem shumë të informum. Për rreth qenëve, rreth kofshëve, të rrugëve, nuk jem të informum. Besoj, gonjët pëlqaj përgjigja ke e mirë. Po, më pëlqej përgjigja shumë. Thaj që i ka 17 edhe 3 po i pret, po a ka mendu ndo njerë mi a dhonë dikujt, mi a dhonë ndo një qanë, ndo një person që donë me adoptu? A ke mendu ndo njerë mi a jep dikujt një qanë që donë me adoptu, ose nëse ka orë dikush me ta lypë në njonin prej qanëve me adoptu? Nëse i plëcën kriteret, po. Cëllat janë kriteret që do të mi plëcën? Kriteret janë me pos një vend sigurt për qanën, një stret mirë, ushqim edhe dashuri për ta. Po thu që ata t'i plëcojnë qëto kushte të gjithë, dhe me thonë duhet me pas një vend të dur. E ata që dojnë me marë të shpija, qyshja dina e kanë kushta, nuk i kanë? Po mujna me shku me po, mujna me shku me po venin, me këqyrë edhe me mendu, a muj me e pa ju, a shkan di dati a ju. Atëra, falënderes ordi shumë, shambull, do më thonë, përmendëm që e shambull për qytetarët e tjerë, është një knajsi më ardhe dhe mi ju tregu njerëzve për gjërat të tila. Falënderes shumë edhe për juve. Ka shkishim nga strehimorja, po e lo pak me pamit nga strehimorja dhe dëgjohemi në lidhet të tjera. Mirë, falënderes shumë, pra miqdashur, kjo është strehimorja.